Pane! Am adlovia. Cum mai hai?
Die koche eins in der Küche. Eins in der Hänge. Aus in der Hänge. Was? Du bist gut, Tursa. Schon. Aus in der Hänge. Aus in der Hänge. Çabadamı. Gül ben zehri boksosmu. Bu ne ağır ne zon piyaktu mu ne hongul ne atın? O poçta diyor. Kuş bakın sen. Kuş bakın diyor işte. Kokum. Gel ya bu da o. Gel. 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 Oh, comandante! Plei que se rompe, velho! Vampir, não é para nada! Vampir, que está rompe! Escuta, rompe, que é tu! Se me reine! Tu! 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 Antorsa, ti te pregoj dhe ti nevojë. Kam su në nga baba, shtëra. 5.000 lëmë. E pa shkënde, ja që një mje. A dhe shë komandar, që të dëzhuni? Dëzhuni që të sonte. Ne e po më dhe mu nga pa. Sunt Leon, ai susier să-i jacobă.
që s'ka piku i. Së këma dhenë pra, ka thejnë në shtu në tjerë në denis. Qërë e zoni më s'mjoni. Ani. Edhe bohën, bohën aki zoni në niva. Së këma dhenë, a në të janë kemi mu se për tutë ma vete. Qish me me burë ja që ma. Në të këmë mu ki ma, ma i mund. Ndrejsi, ishtë pasin ndrejsi, bro.